Historia dhe shtini të shumë bizarre gjithë njerëzve, katolikë e muslimanë dhe ortodoksë e ebrej, kush të gjorë. Se jena bijtë të Madhit, s'ka dallime këtu. Gjithmonë mendon për njerëzit, mendon për Shkodrën, mendon për Shqipëninë, edhe të ndjekim me shumë kënaqësi edhe aktivitetin tuaj, edhe lutjet e juaja, edhe uroj shumë ta vazhdoni me jetë e me shëndet, kështu siç jeni, i fortë, që të kemi ty te Papa, përfaqësuesi jonë atje, e njëkohësisht ndihemi shumë krenar për ju.